Ore njerëz, ore po kam 4 orë duke lëviz nëpër Oslo. Të gjitha racat e botës janë. Po mirë më zotni të nderuar. Si nuk pashi bisht cigare, si s'pashi cop letër në rrugë. Po si ka mundësi, më? Edhe këtu ka me mira shqiptar, e nga gjithë racat e botës. Po nuk shefi gjo më në tokë, nuk shefi gjo në tokë. Po qa bëhet shumë atë vendin tonë, më? Po qa bëhet më aq pis, që vazhdojnë ala hapin dritaren e i hullin gjonat nga makina? Po turp mër për ato bashki që kanë nga 2-3 mijë vetë punojës bashkie për pastërtin, që nuk dalin rrugëve. A e mani men mër ju të brezit tim, në kohë të qof largut, kur na qisnin me shtat pionerin qafë, rinin në përcepat e rrugës, edhe kush hullte diçka në tokë, ne shkonim me vrapi, thoshim: "Të lutem, mere, mere nga toka, se po bën ambientin pis." Edhe kjo punë ka ndodhur në Shqipërinë tonë para 40 vjetëve, para 50 vjetëve, para 60 vjetëve. Edhe tashti që ne duam lirinë, e duam demokracinë, nuk duam rregullin. Turp. Turp edhe doni me bëhet vend turistik. Edhe të gjithë lëvizin nëpër botë edhe të gjithë shikoni, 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 me mijëra njerëz kalojnë, me mijëra, me mijëra, me mijëra. Are respekte.